Deklarata bombë analistit të njohur tregon lëvizjen që pritet të bëjë dash këtë verë. Gazetari Ben Andoni ka folur për shpallin ongrata të ish kryeministrit Sali Berisha. Andoni u shpreh se do të dalë dhe një listë me emrat e personazheve publike, politikanë dhe njerëz të medias që do të ndalohet hyrja në SBA. Nxjerrja e listës së dashit për personazhet non-grata do të jetë nga gjërat më të nxehta të kësaj vere, deri në fund të korrikut do të dalë dhe do të sqarohen shumë gjëra, dhe për Zotin Meta. Thjesht qetësia e tij relative këto kohë tregon që ai është i friksuar siç janë dhe shumë njerëz të Partisë Socialiste. Në mënyrë të përgjithshme kam dëgjuar për një njerëz të medias. Njëri e mori sot goditjen, dyshoi për një tjetër, por nuk e them dot. Ne jemi shumë të kufizuar nga mjetet dhe indikatorët ku kontrollon dash, sepse janë disa institucione që ndihmojnë dash që janë të instaluara këtu, dhe institucione të tjera sigurie që kanë akses në vendin tonë. Tha Andoni.